se një minë ma pak, një jetë ma shumë. 28 apo 29 akonte, më thonë, kam rënë minave. Por, kur kam shyrë për shokamen si të këputënë, edhe ishë në në kam duke. Ne, se thëshna qysh më shku, me lujtë me patarica, me një kam, qysh kam e mëjtë trupin, ashtë në derë, por ashtë edhe përgjësi që të më bësh fanelën e klubit Kosovës, me flamur të Kosovës, ashtë edhe përgjësi. Një minë me pak një jetë me shumë. Më këtë fjali ishte një sur misioni fisnik e njërzori Kris Prenaj pas luftës së fundit në Kosovë. I motivuar maksimalisht për të shpëtuar jetet e qytetarëve, Prenaj çmontoi një numër të madh të minave të vendosura nga forcat serbe, por edhe pagoi një çmim të lartë. Fatkeqësisht, gjatë një aksioni deminimi në koshore, ai humbi këmbën e djathtë, një goditje e madhe që nuk ia zbeje vullnetin për të punuar e për të jetuar përsëri me vepra të mëdha. Përveç se u rikthye për të vazhduar këtë aktivitet deri në vitin 2006, Prenaj tashmë po përfaqëson Kosovën me shumë krenari te kombëtarja e të amputuarve. Me pajisjet e nevojshme për të ushtruar këtë sport, ai del nga shtëpia shumë i motivuar dhe nicet për tek fusha e futbollit, sport të cilin e kishte pasion që nga fëmijëria. Ëndra ti e mua dhe ishte që një dit ta vesh fanelën e Kosovës, me të cilin tashme në moshën 53 vjeqare po shion sukseset të mdo, duke fituar trofeje e respekt kudo me paraqitjet e ti, edhepse në rrethonat e tjera. Në një rrëfim drithrues, Prenaj tregon e detoje si si ndodhi aksidentit mërshëm i 31 dhjetorit e vitit 2000, atje ku pas eksplodimit të minës, ai kishte menduar se në të kishte rënë shoku i ti, ndërsa pas taj e kuptoj se u lënduar nënd, ku edhe fatkeqësisht e humbi këmbën e ti. Une, si pike parë për i mas luftës, dhe më thonë njofte para për i shlirimit të Kosovës, dhe më thonë jem angazhu dhe kam shku kam dërgu një civili një firmë danese për pastrimin e minave. Edhe kështu si më kanë pranu, kemi kryu një kurs 7 javor, edhe ma 7 javëve, dhe më thonë, kemi dalë, kemi punu në fusha të minuara. Dhe më thonë, fusha po që ka qenë e fshatin për lep, komuna dhe qanit, aty kanë qenë minat e para, si kemi shmëntu. Ka qenë shumë, shumë emocionet më dhuna, se me mina, dhe më thonë, për e menë mina si kanë qenë minat e para, kërë i kemi shmëntu, aty kemi pas, unë e për veti kam pas shumë emocione. Po me shmëntimin e minë së parë, dhe më thonë, me tjera, u ka dukë, si punë, si jem të bon një punë të mirë, se një minë ma pak, një jetë ma shumë. Aksidenti më ka ndodhë në koshare, atë ditë të për një, ka qenë dhe kune ora 9:30 e mëngjesit. Edhe më ka ndodhë aksidenti. Po së bashku të kishën edhe një kolegë të punës, se unë kam qenë edhe si komandant i tugit. Kështu si ne kim pas grupet, kim pas 8 deminera, kim pas shefin e grupit edhe zavencin. E ti do më thonë një grupë përbër ka prej 10 vetëm. Edhe atë ditë në kujtuat fort mirë, i kam shmontu diku një 27-8 mina. Më thonë 28-ën, 28 apo 29 akonte, më thonë, kam rënë minave. Edhe e kam një atë krizë, atë zhurmë, unë e të menu si mi ndodhi ati shokit, se kisha një 20 metra afer, por kur kam shyrë për shokamen si të këputënë, edhe ishë në në kam duke. Ne, do më thonë, kam pas vedije, nuk më ka u vedije asë një sen. Edhe kështu se i shokit ka intervenu dhe ka thirë grupin e mjekve. Se na pa pas grupin e mjekve, do më thonë, e kim pas me reglat punës mësë më përnu. Thom, ka ndodhë aksidenti, edhe dhe më thonë, une, jo, kam qenë i ljumë, të bilit të pakëtën se dishka me apra vendin tim, edhe kitë punë e kam bo me gjithë dëshirë. Edhe, pasim ka ndodhë aksidenti, dhe më thonë, aksidenti më ka ndodhë me 31 të tërë, 2 mitën, une, pas taj kam përnu prapë me minja te në fund 2006, dhe më thonë, nuk e kam lalë punë. Nga fushat e minuara tek fushat e futbolit, kapiteni Prenaj gjithmonë i vendosur, e asnjëherë i dorëzuar pavarësisht sfidave që i kishte në jetë. E vetmja sfidë që me të drejtë mundon është mungesa e përkrojes institucionale, e cila duhet të jetë më e madhe për kombëtarin e të amputuarve.
Si pas ti, vështirësit financiare dhe organizative nuk duhet të jenë pengesë në rrugën e tyre për të sjellur sukses e vendit, ashtu si që bën duke fituar vendin e dytë në turneun Ballkanik. Kjo kombëtare synon paraqitjen e kampionatin botëror 2025 në Azerbejxhan, por gjithçka varet nga mundësitë financiare, të cilat në kushte normale nuk do të duhet të diskutoheshin. Po tash është një privilegj i madh për mua personalisht, po edhe për të gjithë pashtitarët dhe shokët e mi. Është nder, por është edhe përgjithësi që të më bësh fanelen e klubit Kosovës, me flamur të Kosovës, është edhe përgjithësi, se do të më punu shumë edhe më angazhu shumë. Na njëherë për fillim kemi pas që është disa suksese, po vështërsi ekonomike kemi. I kemi djemë të janë motiv, janë të angazhu, po shkoku i gjendjeve ekonomike ka erë për banë punën si edhe nuk po mundi më marë pjesë në ushtrime, në stërvitje me regull, e kështu se aty kur nuk punuat, nuk stërvitje të njëshumë, suksesën nuk ka. Po suksesit e fundit që i patëm ki bo stërvitje intenzive, dy herë javë. E kështu se kem lujt me Turqin në Shqipëri, ka qenë një turneje balkanik, edhe me Shqipërin. Ka pasë marë pjesë edhe Greqia, Rumunia, po nuk kanë marë pjesë, ata sa konë turneje balkanik e tërë. Nese, ne, si pike parë, një na duen disa sponsor që të na sponsorojnë. Nëse na kemi sponsor, dhe më thonë sukseset e kemi pat nalme. Se në vitin 2025 e kemi botrorin e Azerbajxhanit që do të mbahet, aty e kemi ngrop Skocin, Rumunin, ashtë Kosova dhe Shqipnia. Por aty me shpres, nëse vazhdojmë që shtu, aty do të kualifikohemi për botror. Prena i fton të gjithë personat të kësoj kategorie që dhe bëhen pjesë e kombëtares e amputuarve, sepse si pas ti që në stërvitjen e parë të përbashkët do të shihet sa pozitive është kjo gjë. Mbi të gjitha, atmosfera që mbrojtëron aty nuk pasqyron vetëm vlerat e një skuadre futbolli, është shumë më shumë, është një familje me synime të qarta suksesi. Unë për momentin i kam 53 vjet, për motivin e kam shumë të madh, për me dalë fushë dhe me lutje dhe me mu angazhu, edhe kemi energji. Kështu si i lusë edhe tjertë që të në bashkan gjitën, rinia, edhe të kenë edhe ta motiv, edhe të motivuhen, e të hecim për para. Por njëkosisht, i lusë edhe institucionet e Kosovës, që sa do pak të në animojnë, në përkrojnë, nëse ata në përkrojnë pak, në kine më pos sukseset shumëta. Unë e për vetje personalisht, kur ma kanë bo ftesën në fillim, kam hezituar. Se thësh në qysh më shku, me lujt me patarica, me një kom, qysh ka me moj trupin, po, me stërvitjet e para, do më thamë më ka metë edhe nuk mundëm të largohem, të trejekim për aty. Sepse tash mi bo, imi kriju një ekipe mirë edhe imi bo sukur me qenë familje. Numri 7 në fanelën e ti të Kosova nuk është një rastësi. Kjo për faktin se i preferuar i ti në futbol është Cristiano Ronaldo. Kur flasim për skuadrën favorite, prena i ka qeni përcaktuar që nga familia. Ajo është i fazi mali skuadrës angleze Chelsea. Litari imi preferum është Cristiano Ronaldo, se e mërë numërin 7, edhe ekipa preferum është Chelsea. Po, me Chelsea në prifimëri s'kam qenë kështon si fans i këti klubit edhe kam betë. Po, Ronaldo duke parë se është litari mirë, ka lujtë fort mirë edhe kështu si kam qenë fans i tina.